Teksioni që kanë ndodhë kur donë me raportu për një ngacmim seksual në një shkollë. Ke qilu a f***ta, si t'kisha qilu në t'kisha vëra. Kjo shumë shqetësuese edhe për prindrit e këtyre fëmijeve. E, që more ti ma drejqin, dhe more ti tja, ma këmore. Për ngjarjen cilën kam raportuar në këtë shkollë, pra jam jashtëzakonisht e shqetësuar. Këshirne qëtë person. Ky është mësuesi i historisë Ardian Ramadani që foli publikisht për ngasimimet seksuale ndaj nxënësve në shkollën e Lubizhdes në Prizren në shkurt të këtij viti. Në kohën kur është realizuar kjo video, ai ishte pezulluar përkohësisht nga puna. Këshirne tash edhe qëtë personin tjetër. Kjo është drejtoresha e të njëjtës shkollë Suzana Ramadani, e cila gjithashtu ka qenë e pezulluar përkohësisht nga puna. Qështja ka qenë që drejtoresha Suzana, nga 100 ankesa që ishi në kutinë ankesave të shkollës, 9 prej tyre kishte azgjësuar me arsyetimin se kinëse po njëloset shkolla e po preket morali dikujt në shkollë. Krejt këto ankesa kanë qenë për ngacime seksuale, qështje për cilën drejtoresha s'ka bu bashkë kur gjo. Për kundrazi, i ka fshej këto ankesa. Sa i përkasin qështjeve tjera që ndrojnë aty, unë i kom largu vetëm ankesat cilët preket morali i motorit këto. Pa një argument? Nuk e pranoj një gjatë tjil edhe nuk kom pranoj më lecu ajo fesin kartë këtor. E për këto ankesa pati folë mësuesi Ardian Ramadani, cilit tashmë si duket krit kjo nxarje, po i kushton me humbje në vendit të punës. Qërët këm thonë, ke qilu a p***ta, se t'kisha qilu në t'kisha vëra. Po dhe, t'kisha vëra, këm thonë, në mbrekën kom, familjen morale, vras njeri u rejtë. Për shka, mos e mërë e djarë, që të vje mërë, për qyrat t'i kom shimërë, ej, që të vje mërë. Qa, ndërrua, këtë problemi është, Merë një moment, mësuesi që doli e foli haptas për ngacmime seksuale në shkollë, është ndëshkuar me largim prej punës. Gazeta Nacionale ka siguruar edhe vendimin që sipas datës është marrë me 17 maj të këtij viti, por që mësuesit ky vendim ju ka dhënë dje. Me njëherë pas kësaj, unë kam telefonuar edhe drejtoreshën e shkollës me pa nëse një vendim i tillë është marrë edhe për të. Por e njëjta më ka thonë që nuk e ka pranuar ndonjë vendim nga komisioni disiplinor. Ju s'ko marrë në kurfar vendimi. Nuk keni marrë kurfar vendimi, jo, a? Jo. Aktualisht, a jeni veç e pezullume prej pundës? Po. Pra, komisioni disiplinor ka ndëshkuar mësuesin që foli publikisht për një fenomen që është edhe vepër penale, ndërsa deri më tani të paktën nuk dim se a ka ndëshkuar edhe drejtoreshën që kishte fshehur këto ankesa. Mos harojmë që rastin e fjalë ka kaluar edhe në prokurinë e Prizrenit, ku deri më sot nuk ka pasur asnjë fjalë nga ta. Ndërsa kur kam telefonuar drejtorinë e arsimit në komunën e Prizrenit, të njëjtit më kanë thënë se nuk janë në dieni për vendimin ndaj mësuesit një fjalë. Për ngjarjen cilën kam raportuar në këtë shkollë, pra jam jashtëzakonisht e shqetësuar për vendimin e fundit.